Çdo orë që kalon nxjerr fakte, dokumenta shkatërrimtare për farsën elektorale të 11 majit të organizuar nga Totorino i Tiranës Edi Rama. Por unë jam këtu para së gjithash për të shprehur vlerësimin tim për të gjithë ata komisionerë dhe numërues, vëzhgues të opozitës që në kushtet e një presioni të gjithanshëm në kufijtë e terrorizmit shtetëror, po kryejnë detyrën e tyre dhe i ftoj ata ta kryejnë gjer në fund. Kjo është rruga më e mirë për të mbrojtur votën e shqiptarëve, në kuptimin që ne jemi të detyruar të të mbro ligjërisht dhe me kushtetutë të mbrojmë çdo votë të hedhur nga qytetarët shqiptarë. Por kjo është rruga gjithashtu për të faktuar para shqiptarëve dhe botës farsën e paprecedentë që po kundërmon në të katër anët farsë elektorale që organizoi narkoregjimi i Tiranës me datën 11 maj të vitit 2025. Në këtë kuadër, Partia Demokratike dhe opozita po pregatit luftën e fuqishme për mbrojtjen e të drejtës së votës të shqiptarëve. Unë këtu shpreh vlerësimin tim për raportet paraprake të cilat de facto në parimin më themelor ndërkombëtar dhe kombëtar të zgjedhjeve atë të barazisë së palëve i kanë rrëzuar për tokë zgjedhjet. Por, natyrisht, jo vetëm në këtë parim, po ka patur probleme tjera po kaq të rënda, edhe më të rënda, zgjedhje të zhvillu të kapura nga organizatat kriminale më të fuqishme të Shqipërisë dhe rajonit, të cilat disponojnë në kontot e tyre të nëndheshme miliarda euro dhe që luftojnë në këto zgjedhje për lëkurën e tyre, po unë i sepse siç e dini i kisha garantuar dhe vazhdoj t'i garantoj që ato me Partinë Demokratike në pushtet do shpallen organizata terroriste. Çka do të thotë ligj do jetë i tmerrshëm për to. Mos të kenë iluzion, sepse ata janë bërë pengmarrës të demokracisë së një shteti edhe një kombi me Edi Ramën. Në këtë kuadër, dënoj me forcën më të madhe terrorin policesk ndaj numëruesve komisionerëve tanë, kërkoj lirimin e menjëhershëm të vëzhguesit Luan Tollozhina. E gjithë ngjarja është një kurth, kurth policesk i organizuar kundër tij. Ai mbahet në burg vetëm si qendrestar dhe mbrojtës i votës. Dënoj aktet tjera të falangave të krimit. që kanë terrorizuar demokrate dhe demokratë, opozitarë dhe opozitare që kanë dorëzuar filmime, dokumenta mbi dhunimin masiv të këtyre zgjedhjeve. Pra, ftoj demokratët dhe demokratet dhe të mbarë opozitarët të vazhdojmë këtë mision si misioni i të gjitha misioneve të një opozite mbrojtjen, rikthimin e votës së lirë. Asgjë në botë As asnjë fuqi politike nuk do mund të fshehë të vërtetat e shëmtuara të grabitjes së zgjedhjeve nga narkoregjimi i Tiranës. Ata të cilët injorojnë se këto zgjedhje u grabitën, u plaçkitën në mënyrat më kriminale dhe antidemokratike. Do të zhgënjehen më vonë, kur ne të kemi faktuar para çdo shqiptari dhe në çdo kryeqytet të Europës dhe të botës shëmtinë e kësaj farse elektorale. Faleminderit. Zoti Berisha, a keni fakte të mjaftueshme për të sensibilizuar faktorin ndërkombëtar për këtë proces zgjedhor që ju e konsideroni të manipuluar, ashtu sikundër keni vepruar në vitin 2001, Zgjedhje të cilat nuk u certifikuan nga ndërkombëtarët si zgjedhje të lira dhe të ndershme. Më të shumta kemi, më shumë se kurrë, fakte dhe dokumenta më shumë se kurrë. Por fakti është se vëzhguesit ndërkombëtarë të OSBE ODIHR-it për çka unë përgëzoj misionin e ambasadorit Zanieri i cili në kushte jo, jo, jo të lehta arriti në një vlerësim paraprak Në tërësi do të thosha real, real. Por natyrisht me ODIHR-in dhe OSBE-në, sikundër dhe me të gjitha kancelaritë europiane, me Senatin, Kongresin dhe administratën e Shteteve të Bashkuara, ne Në mbrojtje të votës qytetarëve shqiptarë do të kemi do të kemi paraqitje dhe shkëmbime intensive mendimesh, paraqitje dokumentash dhe faktesh të pakundërshtueshme. Narkoregjimi i Tiranës nuk mund të nuk mundet kurrë të përfitojë për kohë të gjatë nga kjo masakrë zgjedhore që kreu. Zoti Berisha, gjatë përgjigjes suaj për kolegen Kadesha, ju përmendët dhe kancelaritë europiane me të cilat ju keni nisur kontaktet për të denoncuar atë që ju e cilësoni si një farsë elektorale. Por nga ana tjetër, duke nisur nga mbrëmja e djeshme, Ka një seri liderësh, kryeministra, presidentë të vendeve europiane, mes tyre edhe anëtarë të PPE-së, të cilët e kanë përshëndetur fitoren e zotit Rama. Ndodhi dhe në 2001-shin kjo. Je, je i ri ti. Dhe ke fat që je i ri. Po, ndodhi. Ndodhi. Ndodhi dhe në 2001-shin kjo. Po, ja që miq, E në qoftë se ka dy gjëra që ngjasin njëra eterike, tjera, tjetra materiale njëri me tjetrin, është e vërteta dhe diamanti, për nga forca e tyre. Sado të përpiqen që ta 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 nxijnë diamantin, diamanti mbetet diamant. Pastrohet dhe shndrit. S'e shtypin me asgjë. Kështu, e vërteta është eterike, po është njëlloj me diamantin. Ndaj dhe këto, këtë situatë, nuk them se është situatë e pëlqyer, e lumtur, po ama, kur ne kemi shkuar në 2001-shin, kemi, kemi dëshmuar me fakte që sot i kemi aq të panumërta, sa kemi vështirësi të zgjedhim çfarë të paraqesim përpara, atëherë nuk mundet kush. Mos harroni, janë, thashë dhe njëherë, ne kemi kaluar periudha, por kemi fituar dhe do fitojmë. Unë u them demokratëve se nuk ka mision më të shenjtë se sa të mbrojmë të, se sa t'i dalim zot të drejtës themelore të shenjtë të qytetarëve shqiptarë për të votuar të lirë. Joldi po. Shaipi, Televizioni Klan. Zoti Berisha, këtë betejën tuaj për prezantimin e fakteve sa i përket asaj që ju e cilësoni masakër elektorale, a do ta nisni që nesër nga samiti i Brukselit? Faleminderit. Ajo ka nisur. Ajo betejë ka nisur, ju garantoj që ajo betejë ka nisur para zgjedhjeve dhe ka nisur dhe me sukses. Po të kemi parasysh që rezoluta e Partisë Popullore Europiane shkruan një në Valencia se Edi Rama po blen vota me lek, po blen vota me drogë, me kanabis, po blen vota me prokurime, po blen vota me punësime. Këto janë të gjitha pas ditës votimit. Takimin që kemi patur, një seri takimesh që kemi patur me ambasadorin Zanieri dhe përfaqësuesit e tij, takimin e para e fundit që patëm me të gjithë delegacionet, u quajt një aleancë e delegacioneve që u krijue. Dhe ato, siç i shifni ju, zgjedhjet janë rrëzuar. Zgjedhjet ka mbetur vetëm skeleti dhe ndërgjegjen, mos ja u thashë dhe njëherë, ndërgjegjen e njeriut të lirë, nuk mundet kurrë të të mposhtet me mashtrime. Një njeri i lirë ka respekt për votën e lirë. E kemi nisë këtë betejë, e, e, e kemi bërë këtë betejë, do e bëjmë këtë betejë. Do e bëjmë dhe me sukses, majeni mend këtu. Majeni mend. Se kemi, është e vërteta ajo që na, na garanton suksesin. Po. Zoti Berisha, Olta Blaceri, Vizion Plus. Raporti i ODIHR-it për zgjedhjet e vitit 2001 vuri në diskutim gjerësinë e fitores së Partisë Socialiste. Në 2001? Po, raporti i ODIHR-it në atë kohë vuri në diskutim gjerësinë e fitores së Partisë Socialiste. Por PD-ja mbeti në opozitë 4 vjet. Dhe sot është fakt tashmë, Partia Demokratike do të rrijë në opozitë dhe 4 vite, demokratët do të rrijnë në opozitë 16 vite. Çfarë do t'ju thoshit ju sot demokratëve që qëndrojnë prej 16 vitesh në opozitë? Ju po flisni për 2001-shin, për fitore. Unë po them që kjo është e grabitur, s'ka fitore këtu. Qoftë se flet për fitore në 2025-ën, pastaj bësh palë me Edi Ramën. Nuk është fitore kjo. Kjo është grabitje e zgjedhjeve. Dhe këtu nuk ka shqiptar që nuk e pa me sy këtë grabitje. Atëherë, plaçka e vjedhur duhet të kthehet. Ky është rregulli. Zgjedhjet janë grabitur. Dhe cilido që përshtat, që i pa me sy vjedhjen e zgjedhjeve dhe shprehet për fitoret e Edi Ramës, përdor fjalorin e tij. Të lutem. Këto janë evidente. Cili është ai që nuk pa shpërndarjen e e 100 eurove për çdo pensionist në një kohë kur pensionistët përbëjnë 48% të elektoratit? Qëndrimi ndaj zgjedhjeve për çdo njeri, cilido qoftë ai, është qëndrim i ndërgjegjes tij ndaj lirisë, vlerave të lirisë. Cili nuk e pa këtë? Merr këto 100 euro, merr kujt? 48% të zgjedhësve, kaq janë, kaq janë ata që votuan. Cili nuk i pa, më thuj mua, faljen e 200 milion gjobave, dy ditë para zgjedhjeve. Cili nuk e mori vesh, mbjelljen e miliona rrënjë kanabis në katër anët e vendit me licensa. Mos harroni, një bimë, 1000 euro ka prodhimin. Cili nuk i pa këto, kush nuk e pa xhabaftët në Vorë, Kush nuk pa Pojën në Durrës, kolegët tuaj që më më të saktit që përshkruan gjithçka për këta, Suel Çelën në Elbasan, tjerët në Shkodër me radhë me radhë. Këtu nuk ka ndërgjegje njerëzore që mund të mohojë grabitjen e zgjedhjeve, të zgjedhje të grabitura, të plaçkitura. Mos merrni, thashë dhe njëherë, e kemi, e kemi pa dhe në 91-shin këtë ne, në, më falni, në 2001-shin, këto urime, përveç tjerës që ka dhe interesa për burgje, se ky është, është, është i gatshëm ta shndërrojë Shqipërinë në megaburgun e gjithë kontinentit për të marrë mbështetje për zgjedhjet, po kjo dhe kjo nuk ecën. Jo nuk ecën, se janë vende të lira ato. Do ketë një dialog intensiv shumë të opozitës me me kancelaritë e vendeve të lira. Nuk, nuk kalohet mbi, mbi, me, duke shkelmuar votën e shqiptarëve, kërkund. Zoti Berisha, këtë plaçkën e vjedhur që ju thoni, prisni ta, ta merrni nga mbështetja që do të keni nga Bashkimi Evropian apo nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës që ende nuk kanë folur për zgjedhjet në Shqipëri? Urdhëroni? Plaçkën e vjedhur për cilën ju thoni se jua kanë marrë, ua kanë grabitur. Prisni që ta merrni me një mbështetje të Bashkimit Evropian apo nga Shtetet e Bashkuara që ende nuk janë shprehur për zgjedhjet në Shqipëri? Të për pa, të saktësojmë. Të gjithë deklaratat janë paraprake. Ne jemi opozitë që kemi fakturë. E we change the world. E bamë ne këtë. E kemi bërë. Dhe ta bëjmë tani më e kemi e kemi tani më të mundur se kemi shumë më tepër fakte. Ku do thoni ju? Në të gjitha qendrat e mëdha. Në Kongresin e Shteteve të Bashkuara, Senatin e Shteteve të Bashkuara, në Parlamentin Evropian, në Parlamentin Evropian, në Këshillin e Europës, në Asamblenë Parlamentare të OSBE-së, në ODIHR, pranë qeverive të vendeve të lira. Ka ky popull e drejta e këtij populli do të mbrohet për votën e lirë. Do mbrohet, do mbrohet, do mbrohet. Zoti Berisha, Anesti Bajrameme nga 2CNN. Po. Duke mos mohuar asnjë prej akuzave tuaja që për manipulime dhe vjedhje të zgjedhjeve, a ka nevojë Partia Demokratike për një analizë brenda saj për të kuptuar edhe ku kanë shkaqet brenda vetes? Prit, prit tani se marrim gjysmën e parë. Janë të miat apo edhe tuajat këto? Ja hudh poshtë njërin prej tyre, ja ku jemi, ja prit prit një minutë. Jo, një minutë. Mor, hidh poshtë ti njërin nga këto pretendime. Pra, këto nuk janë të miat, janë të çdo njeriu që beson tek vota e lirë, që thotë qytetari im duhet të shpreh vullnetin. Po ju s'mund të imagjinoni se çfarë është bërë. A më thonë, po i dini, pjesa e parë, pjesa e dytë tani? A ka nevojë Partia Demokratike për një analizë të saj të brendshme për të kuptuar edhe brenda vetes shkaqet se pse qytetarët nuk arrijnë që të marrin besimin tuaj, por gënjehen me atë 100 euroshin e Partia Demokratike në emergjencë duhet të përcaktojë rrugët e, e daljes e mbrojtjes së votës shqiptarëve dhe pastaj të gjitha tjerat. Por emergjencë e emergjencë është zgjedhjet e grabitura nuk i falen kurrë narkodiktatorit Edi Rama. Cilido që mendon ndryshe, le të hedhë poshtë njërën nga faktet që kemi paraqitur se për kësaj here, kësaj here, gjërat bazë janë publike, i bëri me vendime qeverie Edi Rama. I bëri me vendime qeverie. Nuk la, nuk, nuk po merri me ato të nëndheshmet. Xhabaftet dolën haptas dhe i dhanë Blendi Xhabaftit 5500 vota, të dytit ke pati i dyti merr 500 vota, 10 herë më pak se një hajdut i shpifur siç është Blendi Gonxhja. Ata dolën haptas, ata nuk e fshehen. Ose lexoni shkrimet për Xhafzotaj, për Pojën e të tjerë e tjerë, për Elbasanin, për kudo. Kështu që kësaj here gjërat janë evidente. Dhe kjo është luftë. Është luftë e vërtetë për vlerën më themelore të lirisë, që është vota e lirë. Besoj se biem dakord për këtë. Dhe unë kam besim edhe tek mediat, që do të qëndrojnë fuqishëm, natyrisht ato të pakapurat, se të kapurat do shlirohen vetëm pas fitores PD-së. Zoti Berisha, Bekim Vici, Top News. Nëse shohim rezultatet e deritanishme dhe rezultatet përfundimtare pak a shumë pa votën e diasporës, për votën e subjekteve politike, rezulton se Partia Demokratike apo Sali Berisha i ka të njëjtat vota të tij. Pra, mbështetësit e tij i ka. Por nga ana tjetër, rezulton që nëse do të shohim votat preferenciale deri tani të kandidatëve, rezulton se tre apo katër persona kanë punuar, sepse duket në votë, dhe përjashtuar të tjerët që rezultojnë për për mendimin tonë jo dhe aq efektiv. Të paktën e tregon vota. Nga ana tjetër, Ilir Meta, të cilit ju i keni dhënë katër vende të sigurta, nuk arrin dot të sigurojë deri në këto momente as 1800 vota. Sigurisht. A mendoni ju që lista e hartuar nga ju dhe mbështetësit tuaj, zyrtarë të tjerë në Partinë Demokratike, ishte ajo që solli një pjesë të fajit për këto rezultate? Mendoj se lista e e hapur e Partisë Demokratike ka kandidatura të shkëlqyera. Edhe e them këtë me bindjen më të madhe. Ka vajza dhe djem, burra dhe gra me një CV ndër më të admirueshmet. Dhe ju nuk mund të më thoni një prej tyre pse është dhe edhe më, më thoni për cilin që unë t'u përgjigjem. Për, jo një minutë, të lutem. Tani ai po flet për listën e hapur se po flasim për votën preferenciale. S'pari. Jo, lista e hapur është e votës preferenciale apo jo? Lista e mbyllur nuk duket se të ketë punuar për dhënë rezultat tek e hapura. Ju ishit te lista e hapur, me sa me sa kuptova unë. Dhe për sa i përket Ilir Metës, sigurisht atij i bëhet lufta më e egër që është bërë njeriu ndonjëherë nga armiku kryesor i votës lirë Edi Rama. Kjo është si si është kjo? Maje në burg që të mos ma që të fitojë, kjo dëshmon terrorin politik, efekti terrorit politik ndaj tij. Kjo është.